Gjukata shkallës e parë në Tiran ka lënë në burg 4 nga 14 arrestuarit për protestën e dhunshme të opozitës ditën e shtunë me datën 16 mars para parlamentit. Në burg janë lënë Aldis Spaho, Gazmir Bekshiu, Ermir Bruka dhe Pal Daia, dërko që 10 protestues janë lënë në masën dytyrim paracitje. Në total, për protestën u proceduan 33 persona përfshirë sekretarën e përgjishëm të partiz demokratike, Gazmen Bardhin. Nga 33 të proceduarit, 14 u arestuan ditën është tunë, 7 janë shpallur në kërkim, dërsa të tjertë po e tonë në gjëndjet e lirë. Gazment Bardhi u procedua si organizatorit të bimit që përshkallzojnë në dhunë para parlamentit të Shqipëris me protestuesi që goditën me gurë policin dhe tentuan të mësuj në godinën bosh të parlamentit. Ishte ek Bardhi që mori leje në policinë e tiranës për mbajtjën e protestës pa afat të caktuarë. Veprimet procedoriale janë kryer në bazë të një analize të pamjeve filmike, raporton shërbimet, si edhe provave të tjera të mbledhura nga grupi hetimor. Në vendngjarje, policia mblodhi në të cilësinë e provës materiale rreth 130 kapsolla të ndaluara si të rrezikshme për jetën. Persona që po jeton akuzon për veprën penale, organizimin dhe pesmarrjen në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, goditje për shkak të detyrës, kundërshtim me dhunë të punonjësit të policisë prishë e rendit dhe qëtsis publike dhe mbajtja dhe përdorimi i lëndëve plasese. Opozita ka parlajmërar protestën e radhës ditën e endë para parlamentit. Dërsa, detyrim të rrinë e janë, Edison Tahiri, Klajdi Poqi, Denaldo Buzi, Eduard Buzi, Elidian Buzi, Florian Zeneli, Jeton Spahiu, Ali Bruqi, Kevin Kastrati, Flamur Raja.